amanet gjitha gratë këtyre djathëve, edhe kur kanë në i burë që smush, binde një grunë të amyllin shpi me 14 maj. Të amyllin shpi se është edhe i turbi mas shumë. I djathë që smush, edhe niset, e shkon atje ke fleta votimit, bashkë fitojmë, like Floriri. Në matë në takimin e radhës, kryesocialisti Edi Rama veçoi gratë si shpresën për të sjellë ndryshimin në këtë zonë, ndërsa në Klos, Rama renditi sërish arsyet përse nuk duhet votuar kundështari. Kemi nevojë të fym, se edhe në hall janë, me thonë drejtën, cop janë, ju ka ngele dhe non gratam qaf, kështu që nuk është mirë që t'i fym, por duhet t'i mbajmë larg nga bashkia këta njerëz. Sepse duke fut bedriun aty, do na shtyni ne larg. Jo se s'do dum ne, por si të bashkëpunosh me bedriun. Bedriu s'po shkon aty që të bëj punë për ju. Se ai ishte më i ri e më energjik kur mund t'i bote punën dhe bëni në të rogun. Teksa premtoi zhvillimin maksimal turistik të qarkut, shefi Selis Roz zhvilloi një takim me mjekët dhe infirmierët e kësaj zone, ku ndalte plani 2 vjeçar i rritjes së pagave. Ne do mund të krijojmë akoma më shumë hapësira që mjekët specialist të jenë prezent në të gjithë territorit ashtu siç duhet, natyrisht duke rritur shpërblimet. Duam që të japim çdo mjeku në Shqipëri mundësinë që të ketë këtu atë që barabar me Gjermaninë për sa i përket jo asaj që merë në fillim, nëse arrim do të Gjermaninë, po asaj që ngelet në fund mujtë. Sa jo, aty madhe, nuk madhe ka që merë në fillim, se shumë thonë ajë po higi atje se qisa është roga. Atje është roga, është pa tjetër, po pastaj atje është hape gjepë,